Albanian 3D Gate është një biznes në miniatur i 5 maturantëve. Në kuadër të lëndës njohurim mbi biznesin, Redina, Perla, Cindy, Egisi dhe Giovanni hodhën idenë e krijimit të një kompanie që si produkt final ka këto piktura 3D prej xhami, për të cilat sot ka kërkesë nga një klientele zgjedhur. Ne japim mundësi që të realizojnë një biznes të mirëfillt për gjatë 9 muajve të shkollës. Siç funksionon një kompani e mirëfillt, Redina është presidente, është njëkohësisht edhe e departamentit të marrëdhënieve me publikun, Giovanni është departamenti i prodhimit, Cindy merret me burimet njerëzore, Perla me financën dhe Egisi, departamenti i marketingut, që është edhe shpirti i kompanisë. Ashtu si çdo biznes që ka nevojë për një kapital fillestar, si fillim këta maturant shitën aksione, që në të vërtetë ishin ca fletushka me vlerë 200 lekë, duke mbledhur kështu paratë e nevojshme për të vënë në jetë kompaninë. Shesim aksione për rreth një javë, rreth 100 aksione, sigurohet i kapital fillestar prej 200.000 lekë është vjetra. Në ankandin e parë të realizuar nga kompania, piktura e parë u shit 1.000 euro. Kjo u dha nxitje të rinjve të vazhdojnë ta çojnë përpara biznesin e suksesshëm, pasi pikturat e veçanta nisën të pëlqeheshin shumë. Ja si e shpjegon Giovanni, që përfaqëson drejtorin e prodhimit në kompani, veçantinë e produktit të tyre. Xhami i parë lihet bosh, ndërsa të 5 tjerë, për shembull kjo ka 6 copë dhe 5 tjerë pikturohet në kuptimin që duhet dalë 3D në pjesë të ndryshme dhe pastaj kur bëhet bashkohet bashkë dhe vetëm më mirë i jep pjesën në një kutije që është 3D të futur brenda. Ne kemi zgjedhur pamjet nga pjesë të ndryshme të historisë së Shqipërisë. Për të realizuar pikturat e xhamit, kompania ka punësuar edhe punonjës të tjerë, pra nxënës të tjerë, të cilët paguhen me një vlerë simbolike nga buxheti i firmës. Madje edhe nxënësit që vun kapitalin fillestar do të marrin mbrapsht paratë investuara. Pra gjithçka funksionon si një kompani e vërtetë. Pas nesh janë dhe 5 piktorë të tjerë, të cilët merren me pikturat tona, atëherë përderisa janë nxënës si ne, sigurisht që japim një pagë të vogël. Amount të fitimit ton paguajmë edhe nxënësit, shkruajmë edhe aksionerë në fund të gjithë projektit ton. Pra ideja që ka dhënë 200 lekë të reja për një aksion mund të marrë edhe më shumë? Po, normal, është pjesa e dividendit që do marrë atë 20% në ditë. Për drejtorin e marketingut, Egisin, strategjia e kompanisë simbolike të të rinjve qëndron në marketimin e produktit tek një listë biznesesh VIP. Strategjia jonë e marketingut ka moshuar më shumë tek lista aktiviteteve. Aktivitetet duke filluar me konferencën ku patëm një bashkëbisedim me disa biznesmen të famshëm shumë në Shqipëri ku u bë dha ankandi. Redina, presidentja dhe ideatorja e kompanisë, nuk mund të afshë gëzimin për realizimin e këtij biznesi simbolik, që nisi si një lëndë në shkollë, por që më vonë pati suksesin e një biznesi të vërtet. Besoj unë, që nga që kam parë, se një taj gjëtë të drejtosh një kompani të mirëfillt dhe një kompani simbolike. Jemi surprizuar dhe vetë ne nga suksesi që ka pasur puna jonë, po dhe blerësit kam dërsua shumë dhe pjesën se nga vinë, burimin, pra nga ambicia jonë dhe nga ambicia e disa 18 vjeçarve që nuk e dinin që do arrinin deri këtu. Thjesht pasuan çdo hap nga darë dhe ngjitën çdo shkallë, domethënë me forcat e veta dhe idetë e veta. Do të duhet të hapni një biznes të mirëfillt? Ndoshta një ditë, nuk e dihet, patentat e jona është, ideja jona është. Projekti i pikturave 3D në xham është i kufizuar në kohë, pasi pritet të finalizohet në momentin e paraqitjes në një konkurs kombëtar. Por diçka është e sigurt, këta të rinj nuk do të dështonin asnjëherë si biznesmen të vërtet. Sekretin e suksesit të të cilëve do ta kishin zili edhe kompanitë më të mëdha në vend.